Të dashur qytetarë dhe qytetare, sot në monologun e mashtrimeve të së dielës, Edi Rama u ndal gjerësisht në librin Dosja shqiptare dhe sulmoi me egërsi më të madhe duke besuar se emrat e studiove dhe arkitektëve që janë përfshi në atë libër do të jenë një mburojë e tij para publikut shqiptar. E vërteta është se ai flet për inkuizicion, për protestën dhe intelektualët që kanë shkrojtur, por në realitet ai libër dëshmon më shumë se çdo gjë tjetër Edi Ramën një sulltan të një sulltanati të shekujve më parë në të cilin vendi është tërësisht pronë personale e tij. Ky libër dëshmon dhe njëherë mungesën e plotë totale të transparencës, dëshmon përsëri se Edi Rama trajton Shqipërinë si një padrino i vërtetë. Përpiqet, rreket, të paraqesë emra, studio e të tjerë si mburojë, por në fakt edhe këtu harron se njerëzit kanë memorien e tyre, kulturën e tyre, raportet më të smura me diktatorët, me despotët, në kohra i kanë patur arkitektët. Dhe kjo kështu ka qenë edhe në diktaturën hoxhiste. Ka dy momente shumë të rëndësishme. Së pari, ato 523 projekte të paktën duhet të jenë paguar me miliarda euro për hartimin e tyre. Kush i ka paguar këto projekte? Cili është burimi i parave të këtyre projekteve? Ftoj Eurojustin, ftoj Interpolin, ftoj Europolin të hetojnë thellësisht burimin e pagesave në këto studie. Së dyti, Edi Rama në atë libër ka interesat familjare, ka plaçkitur në kundërshtim me të gjitha ligjet kanionin e Gjipesë dhe ka vendosur aty hotelin e fildishtë, e qelqtë mbi kanion, përveç saj dhe në troje të tjera. Ndaj dhe reagimi i publikut, reagimi i protestës ndaj librit ishte një reagim dinjitoz, i merituar plotësisht.